Fontissimor, fontissi, ai tregon Jesus, cumescu, rukten, i kam, mirë dita, a jeni lodhë, që shpo kaleni, a je i këti fshoti, a e një zëtë ribeqirin, bejqa me mështeqe, po bejqa, që ka që bonkes, po bonkes te, a e dini ju që ka që bonkes a? Po, manat, manat, falem deri, ditën e mirë. Fati zimore, fati zi More beq, bonkës jetën, ja kënë zi. Mirë dita? Mirë dita. Si e djolli mirë? Mirë. A, ku ke djolli simpatik me gel. Falim ndirë. A e din ku e ka shpinë, zëtri beqire? A e një beqire? Beq kësurë. Po me pësteqe, be ples. A që e ka të shru bonkës. He he, ka i të pëndin, ja? Po. E, po, ku e ka shpinë? Ja, të këtë dyrë të drumit këta. Që të është sigur, thashtë, da? Po, sigur. Falemderi, djolli mirë, shumë falemderi, ditën e mirë. Foti zimor, foti zi. More beq, jetë, kam e të nëzi. O, zotri beqirë! O, kështë ka orë, luminona për ti. Pa, ku je djani ja që ka ke mërdi krej. Hecko! Ku je mërë zëtri peqir? O, orë, më vë djoli jem, hajde u. Këtë shoti po të një ujë mërë zëtri peqir. Gjithë po dojmë, veqiri që a kalë shumë bankës. A ke menu se nuk gjeju, na? Po. Ja, ja, më sot dakë, se je mërdi të tim qa këto. Ta, vishë t'i shku një pak. Mare hetë vëzës ka në djani, jem zgjallja. A, je ka në mërdi faqët, o beqë kësherë e se unë gritë. A, beqë volironti, beqë volironti. A, më ujte? A, beqë, ku më ujte? Ollë, që të të nënë, se më ka marë movi më të po. Me këto ju më idhënu. Seve ju... Seriosisht, jam shumë idhëruar. 24 rota nuk i konë gjendje, një rotë me pagu. Unë e erdha më shotin tonë me t'lypë këtu, kënë e pyqa, a din ku e ka shpije në beqa? A din që më thënë? Beqa që e kalqu bankës! Këtë përdin që e foliranë, zëtri beqirë, vjen kështë që pëtë në familje tonë, në prezentë shoqës tonë. A ma zërë e ka të e përru. Ja, ja, po s'ka post të atër. Jeni me s'ka post. 5 tinda i ka. 5 tinda i ka vënua? 5 tinda i ka vënua. 17 infuzione i ka marë. A je ma mirë, tash? Pak. Në regullë në kuptoj këtë zoj, po mund vjen keshë, unë ju morë me misjancët. Ka dole, a kjo ngërë bëk një erë? Kor. A për janë do kiksa? Meri do kiksa, ha dole. A do me ti përshirë? A, i pasë, kiksa. A do me ti... Që të drilloni, mëre krejt një ka një erë, qërë? Ne? Ha, jo, dhe jam qëri, mëre të spore. Ngëm, që të pja marë, jashtë i dhe kolegve. Po t'jepi, mëre, unë apet, jepi. A në ngëm, ngëm. Që që edhe lakum, minë qka e kam. Ja. Nështë nuk gjellë zënë, se mi me konë gjalli vetë. Për jam asë edhe, një me ati përshishë, da. Jash, muj, janë ngëmë. Mësini me më fulira, të zëja petë. Ja, dhe ja. Ndërgjëm, unë ku morë me misjen. Misjoni e më është, ju morë me morë kjerën. Për kredia? Po se kini pagu zojë, që nëzë të katër mujtët me morë kjerën. A një djo lem, këta ku ti... Kisha po, qef? Mere ti me vite këta, po? A në falem dire që, tjerën du të morë me morë, zëtë ti mvjen kesh, ju lem pa pun, ju lem pa shkërbime, sane, po duhet me morë tjerën gjithësysh. Kisha po, qef, qelsat, dokumentat librezen, krejt. Po, djo lem, që libreza, ha? Që në libreza? Po, që kjo? Po, që që kjo, këqëra? Po? Qelsat në tajë? Beqir, Kosova, Ashlan, Vushtri. Pa? Fërd, 95, që mirë është, që kjo është, edhe kjerë ku është duj? Hajde, hajde vërë, të lërështë mërë kjerë, nëmi s'la ti përzojnë ato pulla që a i kemë atë. Hajde, që kërë, kërë me qenë që kësha vuhtë. Besëm. Besëm. Po i gjave më kalin, që kjerë e tona, na kuptojna, i dinë të kushu shkojnë. Hajde, hajde djollem, hajde. Zotri Beqir, ku i kini bandosht? Bandosht nuk jenë konë, për jenë konë felne, të mira i këmë shqit.
E motorë zëtë i beqet? Motorën i kom shqit se kom dizel e kom shqit fush Kosovë. Pasyret? Pasyret ja shqita një frizer kësë atin qysh na grot kina qa vëkshë për mosit më qytë shtë. E ja shqita, po? E unë e zoj? Ti e ka do në vistihja pula, ti përzove me regjerit. Esh! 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 Hajde, zëtë e! Hajde! Esh! Zotri Beqer, edhe zonja Beqirit. Ju më keni thonë kërë është një potek, që shme shkune më bong tash pa kërë. Bes pash, pa, pa, pa. Kërë në shkune bong të kërë. Po. A e ka lypë librezën e kërë? Po. A e ka lypë numërë në shasis? Po. Qërë djali mirë, qërë kërë, librezën të ako më dhonë, numërë në shasis që ko e ki. Kape me shlep e që e para bongë. Kukë nënën, kujna e kumë lëshu kredion.